Moda e selfit duket si ka pëlqyer fort kryeministrit, si miliona njerëz në mbar botën, edhe Edi Rama gjatë 2014-s i ka shkrepur vetes foto pafund me damarin e artistit, pak ju deshje ta personalizonte, duke krijuar trendin e ri qeveritar të video selfit. Ky ishte produkti i parë. Super Monela Jahon dhe me Sajmir Super Pirkun, sot në Vien, mbas një ngjarje të jashtëzakonshme, dy shqiptar në dy rolet kryesore të Traviatës, që kanë kënaqësinë dhe detyrimin t'ju përshëndesin. Gëzuar Krishtlindjen dhe gëzuar vitin e ri. Dhe nga unë gëzuar Krishtlindjen dhe vitin e ri. Feeling Albanian, rrof Shqipëria, rrof Shqiptar. Rrof Shqipëria! Video selfie u kthye shpejt në një formurimi për kategori të ndryshme. Gas Çaçin, i cili është njeriu i duhur për të bërë një urim për gjithë sportistët shqiptar, veteran apo që janë fushën e lojës, talente dhe të lodhur. Falenderoj që kam këtë shans për t'ju dhënë një urim të gjithë sportistëve, të vjetër dhe të ri, kudo që ndodhen, të vazhdojnë sportin dhe të kenë suksese të më tepshme, se sporti do shikoj gjëra akoma më të mira në tarë. Edhe ata të lodhurit që nuk kanë shpresë të bëhen, të luftojnë se mund të bëhen. Do arrin të bëhen. Hajde. Me mësueset shfrytëzoi rastin për selfie kolektive. Nga 10 shkollat më të mira që duan t'i urojnë mësuar gjithë nxënësve, gjithë pritëve, gjithë nxënësve. Video selfie ishte dhe një mundësi për Ramën që të bënte të gazetarin në teren të aktiviteteve kryeministrore. Jemi këtu për të kremtuar për para vitit të ri me të përndjekurit dhe me veteranat e luftës, dy anët e të njëjtës medalje, idealesh dhe zhgënjimesh. E përfitoj nga ky rast për të uruar gjithë ish përndjekurit politik dhe veteranët, tamam si shta kryeministri, si dy medalje, si dy anë të një medalje, një vit të mbarë, shëndet, pse jo, dhe ca para nga ato që i takojnë. Me mikun e ti Baton Haxhiu, ndryshoj kënd dhe stil. Në ndëborën e Prishtinës, pas një rrugëtimi në koridoret e jashtëzakonshme të ndërtesës së re të TV Klan Kosovës me Super Klan Baton Haxhiun, i cili i detyrohet një përshëndetje të gjithëve, shqiptarëve të Shqipërisë që e duan shumë, shqiptarëve të Kosovës që se duan hiç. Gëzuar. Kaq. Dhe ajo që unë do të them është që të falenderoj kryeministrin e Kosovës shumë për vizitën që i ka bë Klan Kosovës, po gjithashtu e falenderoj kryeministrin e Shqipërisë që është i pari mbas kryekuvendarit që erdhi. Edhe kur nuk është përpara kameras, teknologjia i mundëson kryeministrit që të ketë kontroll të plot mediatik, duke bërë vetë si kameramanin ashtu edhe regjisorin.